Fal shumë e pranon pendimin. Trokit në derën e pendimit. Kthenu te Allahu. Ne kemi bindjen, pjesë e imanit tek ne është, se robi nëse vdes pa u penduar ditën e kiametit, është nën mëshirën e Allahut për harame, për mkate, jo për kufër, për shirk. Ka ma rahmet, se sa një njeri është zhyt, o mush, o mush, është kaplas. Prej gjynaheve. Dhe në fund don me u pendu. Imagjino ja ka mbyllë Zoti derën e pendimit që është ba. Pra o ju mekas, Me gjithë shirkun e juaj, kufrin e ju, zullumin e madh që keni bërë, s'keni lanë të zezë në dynja që keni mujtë me bo e s'e keni ba, prapë se prapë, ai është Zot, ejani, ejani, se ai fal shumë. Fal shumë, kabil teub, e pranon pendimin. Trokit në derën e pendimit. Kthenu te Allahu. Kthenu te Allahu. Tebareke ve teala. Pra, po i nxit, po i stimulon, po i inkurajon. Njerëzit gjynahqarë, mëkatarë, po edhe qufarë, mushrik pagan. Kthenu te Allahu i madhruar. Sepse ai fal shumë. Fal shumë. Fal edhe pa u pendu. Për ata ne, si musliman, në akiden tonë të ehli sunetit xhematit, ne kemi bindjen, pjesë e imanit tek ne është, se robi nëse vdes pa u penduar ditën e kiametit, është nën mëshirën e Allahut për harame, për mkate, jo për kufër, për shirk. Po për harame, për mkate. Ndoshta Allahu e fal, e fal, ue jagfiru ma dune dhalike, limen jesha, Allahu krejt çfarë ka nër shirk, inne Allahe la jagfiru en jushreke bih, shirkun nuk e fal, kufrin nuk e fal, ka marrë fund kjo punë. Le të çohet dynjaja në kam, me çu filan filanin në xhenet, tyben të ka çu. Se s'janë ata që çojnë n'xhenet kërkan as veten e vet. Sepse Allah ka bo haram xhenetin atyre që vdesin me kufër me shirk. Nuk fal. Ue jagfiru ma dune dhalike limen jesha, por nën te, e që është fjala nën shirk e kufër, e që është fjala për mëkate të mëdha, sado qofshin, i fal kujt të don. Fal kujt të don. Ama edhe e dënon, kan don, sa të don. Por prap, nëse ka vdek me la ilaha illallah, e nxjerr dhe e fut në xhenet. Pra Allahu po thot këtu, wa qabil taub. Gafiri dhemb, fal gjynah. Qabil taub, pranon pendimin. Pendohni njerëz. La ilaha illallah, ka ma madhështi, ka ma mirësi, ka ma rahmet. Se sa një njeri është zhyt, o mush, o mush, është kaplas. Prej gjynaheve. Prej gjynaheve nuk ka lanë të zezë. Pa ba. Dhe në fund don me u pendu. Imagjino ja ka mbyllë Zoti derën e pendimit që është ba. A di çfarë fesadi i madh është bo në tokë? Qyre mirësia e Allahut azze ue xhel.